Rreth 5% e vizitave të kryera nga mamografitë e lëvizshme në të gjithë vendin kanë zbuluar tumore gjiri në stade të avancuara. Çdo vit kryen afërsisht 4500 deri në 5000 mamografi. Të dyja makinat kryejnë rreth 15 ekzaminime në ditë dhe fluksi ka ardhur gjithmonë në rritje. Rreth 5% e ekzaminimeve janë kapur me fillesa të kancerit të gjirit. Ka pasur dhe raste të diagnostikimit në stade edhe të avancuara edhe në stade të hershme të kancerit të gjirit. Mjekët tregojnë se më të prekura nga sëmundje tumorale rezultojnë gratë dhe vajzat që kanë neglizhuar vizitën e gjirit. Kemi kapur edhe raste që kanë pas probleme definitive të kancerit, le të themi, gra që nuk janë kontrolluar, që kanë pasur frikë të shkojnë të bëjnë një depistim të thjesht apo një kontroll të gjirit si me eko ashtu edhe me mamografi dhe kanë qëndruar në atë lloj stadi ku është shfaqur kanceri. Instituti i Shëndetit Publik deklaron për Çenulluan se prej 3 vitesh programi i mamografisë së lëvizshme është shtrirë në të gjithë vendin. Përgjithsisht në këto 3 vjet të këtij lloji projekti janë prekur pothuajse gjithë Shqipëria, vetëm në disa zona ku nuk është e mundur të hyjet me makinën apo qendra shëndetësore nuk i përmban kushtet e duhura për të instaluar aparatura. Programi i mamografive të lëvizshme, njësive të lëvizshme siç i quajmë neve, ka filluar në nëntor të vitit 2014 me një fluks aktivitetesh. Të dyja mamografit vetëm në ato 2 muaj kanë kryer rreth 2000 mamografi. Gjatë vitit 2017 janë kryer rreth 2000 vizita dhe këto janë kryer në rrethe të largëta, të largë Tiranës dhe ku nuk ekzistojnë njësia e mamografisë. Gjithashtu nuk ekziston edhe imazheristi ose ofrimi i këtij shërbimi. Por ky shërbim është përdorur edhe për propagandë. Përgjigjet e mamografive janë vonuar në kohë dhe në shumë raste nuk kanë bërritur kurrë te gratë të cilat e kanë kryer këtë vizitë mjekësore. Tumori i gjirit është një nga llojet më të përhapura edhe në vendin tonë, ku për çdo vit regjistrohen 400 raste të reja. Institucionet shëndetësore dhe aktivistët e shëndetit tërheqin vëmendjen e grave që të kryejnë kontrole mjekësore për të parandaluar në kohë sëmundjet e gjirit.